vetëm në Gërdec në një 13 vjetë. A ju Gërdecin pra njini mirë? Prandaj dhe Kanë qenë komisari brigadës në Gërdec. Në Gërdec. Edhe këta që janë përlyer atje, fune krye, kanë pat mjek të spitalit luftës atje. Po, kanë pat mjek të që përmëndë me emra, nga Saliu, nga Teritani, nga Petrele, nga Pes, në spitalin e kohës të luftës. Edhe e dini në Gërdecin si që dije unë. Kush? Gërdecin, e dini. E din të Berisha, Tritan Sheu, këta? Si që dije unë. Po pse e njini kaq mirë? Po, ta shtinë, shtë thëmë unë. Jo, dua ta kuptoj, se nuk e kuptoj. Po ta shtinë unë kur e digjova që e digjoj sot Gërdecin, unë kam pirë kafe me ta, mua i më ka vizituar. A i kush? Ja, i. Berisha? Po. A ju ka vizituar? Atje që i tha shefi shnësis, mërë e këtë e kemi bë probleme kardiake, i tha. Po pse se si e atje, i tha, ta vizitojme t'i bëjnë bita shumë. Ke kushtë këtu kam, po sush kam, i tha, kam, vëllëve. Po, tha, ka probleme. E di, vërdet. Po leje të të shenë. Këta kanë bërë të pa bërë, të keqen ja kanë bërë të këta vëndit. Po si ka mundësi që asgjë s'ka ndryshuar, ata prapë kërkojnë votën, ne ishim ku kemi qenë, Gërdeci nuk do gjykohet asnjëherë me ç'duket. Si mendoni ju? Pase janë të mleksur, moj Durudina, nuk është vetëm një këtu, po janë dhe ne dhe këtej kanë të secili pjesën e tyre dhe e lëm sot, e lëm nesër, e lëm kështu atë punë. Vriten 26 veta, e plagosët e shkatërrohet një zonë e tërë, edhe si hinë kuj gjëme, Allah, për neve për një gjë të vogël, na kanë, unë thashë, për fatë të mirë, nuk më ka bërë kush vërejtjen të më qorton, të më thoshtë e mërë, qa bërë kështu ti? Të tjerët janë dënuar për hiq gjë, për një, ashtu, urëzohë makina dhe shkarkote nga dhe tira, për gjërat vogla. Që i dhun plaka një shtatë? Shtë të thomë, s'kam, për këtë, do më dhenë, iki si thua që i vranë shpirtërisht, se nuk duhet të nënose kjo, edhe tishim në këtë gjënje edhe shoqërore, edhe ekonomike.